A ka mungesa kapas dhe do ketë mungesa. Këtu nuk kam se ta fshejmë fare. Të smunesh me kancer nuk do të thotë që ti e pa aftë për punë. Unë do të them që jemi vend i vetëm në botë që nuk kemi ratë pritje. 2 javë dhe 3 javë nuk quaj ratë pritje. Jo.